Mirëmbrëma, mirë se ju gjeni emisionin ton In and Out, një produksion I Albinfo.ch. Javën e kaluar ishte kryetari I Parlamentit të Shqipërisë, zoti Ilir Meta, në Gjenevë, bashkë me delegacionin e tij për të marrë pjesë në mbledhjen interparlamentare të OKB-s. Udhëhecit e qytetit të Gjenevës nuk munguar rastin për të ftuar zoti Ilir Metën në pallatin e prestigjioz Einar të Gjenevës në shenjë nderi. Qyteti I Gjenevës është I njohur për mbështetjen e komuniteteve. Prej vitesh Gjeneva punon për të bërë që identitetet e ndryshme kulturore të banorëve të saj të përjetojnë si një pasuri nga ata. Këshilli Administrativ I Gjenevës vënë pa 6 prioritetet e saj strategjike për zbatimin e një angazhimi të fortë politik ndaj kohezionit social, vlerësimit të diversitetit, si dhe luftës kundër diskriminimit. Në përputhje me vijën e tij politike, kryebashkiaku I Gjenevës zoti Sami Kanaan dëshiroi të takojë kryeparlamentarin e Shqipërisë. Me që rast ai përfitoi të ftoi gjithashtu edhe banorët shqiptar të Gjenevës për të ndarë një aperitiv po në këtë pallat prestigjioz Einar të Gjenevës. Zoti Kanaan shprehu kënaqësinë e tij në lidhje me marrëdhëniet e ngushta që mbajnë Zvicra dhe Shqipëria. Këto marrëdhënie janë zhvilluar në një anë fal komunitetit shqiptar që banon në Zvicër, I cili, tha zoti Kanaan, është një shtyllë e rëndësishme e shoqërisë gjenevase, por gjithashtu fal angazhimit aktiv të Zvicrës në mbështetjen e zhvillimeve në Shqipëri. Në këtë mbrëmje dy politikanët patën mundësinë të shkëmbejnë format e bashkëpunimit të tyre të ardhshëm në lidhje me këmbimin e njohurive sa I përket ruajtjes së trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Të pranishëm ishin po ashtu politikani dhe dashamirësi I shqiptarëve zoti Antonio Hoxhers, I cili është këshilltar I qytetit të Gjenevës, dhe pranë tij ishte gjithashtu edhe Uli Loenberger, ish kryetar I të gjelbërve në Zvicër, ish drejtues I Universitetit Popullor Shqiptar dhe sidomos mik I vjetër I shqiptarëve. Zvicra është donatori 4 I Shqipërisë, tha zoti Ilir Meta në fjalimin e tij. Ai gjithashtu falenderoi Zvicrën për mbështetjen e tij në fushën e ekonomisë, qeverisjes, por gjithashtu edhe në zhvillimin e infrastrukturave, pa harruar edhe fushën e energjisë dhe shëndetit. Ekipi In and Out ishte I pranishëm në këtë mbrëmje dhe Albinfo ishte partner I organizimit të kësaj mbrëmje. Ne kemi përgatitur një reportazh për ju. Ju do të shihni intervistat e zotit Sami Kanaan dhe të zotit Ilir Meta, ku ata do të shprehen më hollësisht për çfarë u bë fjalë në këtë mbrëmje. Le ta ndjekim. Alors, nous sommes très honorés d'accueillir aujourd'hui à Genève en général et à la ville de Genève en particulier, à l'hôtel de ville, le Palais Einar, le siège de la mairie, le président du Parlement albanais et la délégation albanaise qui vient à Genève pour la session de l'Union parlementaire internationale. Alors, il y a l'aspect international, protocolaire, diplomatique, mais il y a aussi une forte communauté albanaise et albanophone en général à Genève. Et c'est une manière de faire ce lien, de saisir l'opportunité du président du Parlement albanais pour aussi honorer la communauté ici et marquer sa présence à Genève. Jam sot në Gjenevë për arsye sepse në kuadër të sesionit të Unionit Ndërparlamentar ka marrë pjesë me një delegacion nga Parlamenti I Shqipërisë dhe në këtë kuadër kemi patur një pritje të veçantë nga Bashkia e Gjenevës dhe Qeveria e Kantonit të Gjenevës dhe njëkohësisht një mbrëmje të mrekullueshme me bashkëdhetarët tanë që jetojnë këtu në Gjenevë. Gjeneva ka qenë gjithmonë një qytet I rëndësishëm për shqiptarët, historikisht shumë personalitetet të shquara të kombit tonë e kanë patur Gjenevën në një qendër të rëndësishme të aktivitetit të tyre. Dhe sot komuniteti shqiptarëve në Gjenevë është një komunitet nga më të rëndësishmit, që luan një rol shumë të rëndësishëm dhe besojmë se përmes I bashkëpunimi
edhe më aktive të Bashkisë Gjenevës me bashki të ndryshme në Shqipëri, apo të qeverisë kantonit Gjenevës me qeverinë e Shqipërisë. Mund të qëmë para shumë projekte dhe me kryetarin e bashkisë, zotin Sami Kanan, kemi folur në mënyrë të veçantë për të patur si prioritet ruajtjen e trashëgimisë kulturore, pra projekte në këtë drejtim, pasi Gjeneva ka mjaft traditë dhe ekspertizë për trashëgimi kulturore. Alors effectivement, la Suisse est très engagée, en général la Suisse fédérale et locale en Albanie. On sait que c'est un des pays les plus actifs pour la promotion du développement, de la transition aussi, des changements. C'est aussi le cas au Kosovo, en Macédoine. Et donc on a déjà une forte relation. Et donc le président du Parlement nous fait l'honneur de se déplacer à Genève. On s'est dit que c'était l'occasion de le rencontrer, de faire sa connaissance, de voir aussi la nouvelle génération politique qui a les responsabilités maintenant en Albanie, et de voir aussi les sujets d'intérêt commun, notamment le patrimoine culturel. Donc c'est aussi l'occasion de voir s'il y a moyen de coopérer. Besoj hapi jashtëm do të jetë një vizitë drejtuesve të Bashkisë Gjenevës dhe të përfaqësuesve të qeverisë së kantonit të Gjenevës në Shqipëri, që mu premtua edhe nga kryetari i bashkisë zoti Sami Kanan. Njëkohësisht unë do të rikthehem në Zvicër në pranverë për një vizitë bilaterale në Bern, dhe ndoshta kjo do të jetë përsëri mundësi dhe për të ardhur në Gjenevë dhe për të shtyrë përpara këto projekte për cilat ne kemi folur. Por unë besoj se Gjeneva do të jetë një pikë e rëndësishme, edhe kontributi im edhe i Parlamentit të Shqipërisë do të jetë i veçantë, sepse për shkak të faktit që këtu është qendra e Unionit Ndërparlamentar Botëror dhe vazhdimisht ka sesione përgjatë gjithë vitit dhe Shqipëria vazhdimisht përfaqësohet. Kjo është një mundësi për ta shfrytzuar këtë rast për të shtyrë përpara bashkëpunimet bilatérales me Bashkinë e Gjenevës, me kantonin e Gjenevës. Alors effectivement, je suis très honoré d'avoir reçu cette invitation. Il se trouve que j'ai encore jamais été en Albanie, donc c'est vrai que ça me réjouirait de découvrir un pays qui est finalement proche, je veux dire 2 heures d'avion, et en même temps qui nous paraît peut-être encore très inconnu, un peu mystérieux. Donc je suis très honoré de cette invitation, que je rendrai dès que possible, et d'aller voir sur place comment ça se passe. Et puis en plus, on a un autre lien qui est sportif. La moitié de l'équipe nationale de football de Suisse est d'origine des pays albanophones, donc ça crée un lien très fort, le sport aussi, pas seulement la culture. Krenohemi me shqiptarët e Zvicrës, ata kanë arritur të integrohen me shumë sukses dhe japin një kontribut të çmuar, janë një urë shumë e fuqishme për marrëdhëniet e Shqipërisë me Zvicrën, apo Kosovës me Zvicrën, dhe shqiptarëve me Zvicrën dhe Zviceranët në tërësi, dhe natyrisht që besojmë se ky komunitet do të prodhojë vlera akoma më të fuqishme në të ardhmen dhe do të jetë komuniteti i parë në Zvicër, jo vetëm në futboll. Ben, ça me fait plaisir parce qu'on sait que Genève est une ville, on dit internationale, mais ce n'est pas seulement au niveau diplomatique, c'est une réalité culturelle et démographique. Genève est une petite ville, mais il y a plein de communautés différentes. Les gens arrivent, parfois par choix, parfois par obligation ou des histoires dans leur vie, et ils trouvent leur place à Genève. C'est pas toujours facile. Et je sais que pour une partie de ces Albanais ou Kosovars, ça a été difficile même de s'installer à Genève. Et ils ont trouvé leur place, ils contribuent à la prospérité et à la qualité de vie à Genève. Et donc c'est aussi une manière de le reconnaître et de leur montrer qu'on en est conscient. Gjithmonë ka vend për të përmirësuar, për të bërë më shumë, dhe besoj se do të jemi edhe më aktive në mbështetjen e tyre, në promovimin e tyre, dhe njëkohësisht në shfrytëzimin pozitiv të lidhjes dhe ndikimit tyre këtu për të forcuar projektet dhe bashkëpunimin midis Zvicrës dhe Shqipërisë. Ben, souvent les diasporas créent des liens très concrets, alors bien sûr avec leur famille, mais au-delà des familles, souvent il naît des projets concrets. Ça peut être économique ou culturel ou autre, même sportif. Et ces liens sont très importants parce que pour un pays comme l'Albanie, ça amène peut-être pas seulement des ressources, mais aussi des compétences, des réseaux, des accès à des réseaux. Et je pense que vu que la diaspora albanaise est très forte en Suisse, je pense que c'est une opportunité pour l'Albanie comme pour la Suisse. Pour la Suisse, c'est un apport de force vive dans le domaine de l'économie. Et pour l'Albanie, c'est une ressource sur plein de plans.
crois qu'il y a eu un énorme progrès. Comme on l'a dit, très honnêtement, ça a été difficile au début, parce qu'évidemment, du point de vue suisse, on voyait toute la région comme une région qui était en crise, transition politique, mais ensuite des guerres, pas directement en Albanie, mais les guerres des Balkans, le Kosovo ensuite. Donc il y a une image difficile aussi, on a eu des flux assez importants qui sont arrivés d'un coup. Donc les premiers accueils, je pense, ça n'a pas toujours été facile pour eux. Il a fallu expliquer aussi du côté suisse que c'est une opportunité et pas une menace. Je crois que depuis, il y a eu une reconnaissance, pas seulement à cause des footballeurs, que la communauté de la diaspora fait partie de notre société suisse et apporte beaucoup. Sepse ka të bëjë me identitetin ton kombëtar, ka të bëjë me identitetin ton europian si kombë, ka të bëjë njëkohësisht edhe me zhvillimin e turizmit, ku turizmi kulturor mund të luajë një rol shumë herë më të rëndësishëm edhe për një imazh më të mirë të Shqipërisë në Europë dhe në botë, por edhe për mirëqenien e qytetarëve tonë. L'Albanie a un patrimoine exceptionnel, historique, archéologique, culturel. On sait que c'est toujours difficile de préserver le patrimoine. Dans un premier temps, ça coûte cher, mais il faut aussi faire comprendre aux gens que ça vaut la peine de préserver le patrimoine. Mais en fait, c'est un investissement à long terme, parce que ça préserve l'identité du pays et en même temps, c'est un outil de promotion touristique. Et nous avons tous les mêmes défis. Et puis c'est vrai que pour l'Albanie, il faut installer un peu le savoir-faire, la prise de conscience. Donc on va voir ensemble si on peut développer des projets dans ce domaine, parce que c'est fondamental pour l'avenir d'un pays. Do marrë me vete respektin e autoriteteve të Gjenevës, të qytetit dhe të kantonit për komunitetin shqiptar këtu dhe do marrë me vete dhe dëshirën edhe besimin se shqiptarët nuk do të jenë vetëm part të futbollit zvicër, por do të jenë part edhe në shumë fusha të tjera sepse i kanë kapacitetet të jashtëzakonshme. Padyshim se rëndësia e mbështetjes së kantonit dhe qytetit të Gjenevës ndihmon në përmirësimin e imazhit të shqiptarëve në Gjenevë. Siç e tha edhe zoti Ilir Meta, diaspora është bërë tashmë një trashëgimi e përbashkët e Zvicrës dhe e Shqipërisë. Teleshikues të nderuar, me kaq po e përfundojmë këtë emision. Ju mirëpres në emisionin tonë të ardhshëm. Deri atëherë ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.